Vëllai Jan Prengës, I cili u rrëmbye dhe u vranë në janar të vitit 2020, ka dëshmuar sot për herë të parë në gjykatën e posaçme. Ai ka rrëfyer se në vitin 2020 ka qenë në burg në Londër. Ai ka treguar se çdo ditë kishte kontakte me familjarët, gruan dhe fëmijët nga telefoni I burgut, ndërsa shprehet se me Jan Prengën kujton se ka folur rreth një javë para ngjarjes. Vëllai Jan Prengës thotë se një shtetas me ngjyrë I ka futur në dhomë një telefon iPhone, me të cilin e ka telefonuar një person me një prefiks të huaj, duke u prezantuar si Gentian Funiqi. Ky fundit sipas Prengës I është prezantuar si nga duajgjini I Shkodrës, duke I thënë që t'i jap gjërat që janë marrë duke u referuar këtu një sasie prej 260 kg kokaina. Sipas ndrek Prengës, Gentiani kishte thënë se ka tentuar të lidhet edhe me të vëllain Astritin, por nuk ka arritur. Pas këtij mesazhi ndrek Prenga I është përgjigjur se nuk kishte në dieni se për çfarë bëhet fjalë, por që t'i lej pa kohë që ta zgjidhte. Sipas dëshmisë së ndrek Prengës, ai ka marrë në telefon Astritin, por edhe ky fundit I është përgjigjur se nuk kishte dieni se çfarë kishte ndodhur. Pas një apo dy ditësh është njoftuar nga nusja, thot ndrek Prenga, që Jani është marrë peng. Pas kësaj ai është përpjekur për të marrë vesh se çfarë ka ndodhur. Pas pak ditësh, ai është vënë në dieni se bëhet fjalë për një sasi prej 260 kg kokainë që ishin marrë në port. Edhe gjatë komunikimeve që ndrek Prenga kishte me Gentianin, ky fundit I thotë që të dorëzoja atë gjën, duke I referuar sasisë me kokainë me qëllim për ta liruar pengun. Sipas dëshmisë së ndrek Prengës, xhaxha I tij dhe një person tjetër kanë shkuar në Shkodër për të takuar familjarët e Gentian Dolçit, ku atje kanë gjetur babain e tij. Ky fundit I është përgjigjur se nuk ka dieni dhe përgjegjësi se çfarë bën djali I tij. Sipas dëshmisë së ndrek Prengës, pas ndërprerjes së mesazheve me Gentianin, për të cilin fliste edhe me kamera, një tjetër numër I ka shkruar, duke u prezantuar si Gramozi, ku edhe ai pretendonte se kokaina e marrë nga Astrit Prenga është e tij. Prenga thotë se pasi policia ka ndërhyrë në kompleksin Golden në Shijak, nga ai moment ai ka ndërprer komunikimet me të gjithë personat që kishte folur. Ndrek Prenga thotë se prej moshës 13 vjeçare është larguar nga Shqipëria dhe ka ndërtuar jetën e tij në Britani, ku ka edhe dy djem. Jan Prenga u rrëmbye në Kamës më 17 janar 2020. Kompleksi Golden në Shijak u kthye në skenën e krimit për Jan Prengën, ndërsa policia me anë të pamjeve filmike provoi praninë e trupit të tij dhe vendosi pas hekurave Leonard Hajrin, Bajram Hajri, Festim Beçdili, Olsi Turja si dhe Ardian Doçaj, ndërsa sot në burg ka mbetur vetëm Festim Beçdili. Sipas pakut ai u ekzekutua me urdhër nga kokat e bandës për shkak të një sasie prej 283 kg kokainë që vllai Jan Prengës Astriti mbante peng në Angli dhe nuk e tregonte se ku e kishte çuar.